para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Beatrix Ramosaj është ndër banorët VIP më të përfolura të shtëpisë së famshme dhe këngëtare është duke shijuar dashurinë me aktorin dhe moderatorin Donald Veshaj. Por diçka që mbase rradh kush e di, është emri i vërtet i Beatrixit. Së fundmi, emisionin Zoom ka bërë të ditur se emri i vërtet i Beatrixës është Behigje Ramosaj. Ndërsa në një burim tjetër, thuhet se emri i plotit Beatrixës është Beatrix Kamerolli, madje kështu figuron edhe në profilin e saj zyrtar në Facebook. Më poshtë mund t'i gjeni etiketimet e bëra nga nëna e saj Antigona dhe deputetja e AAK-s Time Kadriaj.